A ka CICERON Kosova? Ka CICERON. Po mënyra organizimit, mënyra organizimit tyne lën shumë për të dëshiruar për shkakun. Pavarësisht që unë shumë për tyne një, i kam koleg për shkakun, e di sa punojnë, po shpesh herë kanë vështirësi, habitën se si për shkakun me një institucion shkoj gjejnë CICERON që vinë prej Maqedonisë. Edhe oferojnë qaq lirshëm, sa që këtu në këtë rast, shteti ka du të me pas dorën e fort me thonë, ti si CICERON, me çfarë leje, po punon në Kosovë, kur je i Maqedonisë ose i Serbisë. Pa, vinë pe atje? Po vinë me guida, me CICERON, me turista. Edhe e njohën në Kosovë, ata? Po në fakt janë regullat, për shembull, letemi ndërkombëtar, regulli, shteti du të me organizu ligjërisht që CICERONët e certifikum, që ka Kosova disa CICERON. Po ka, sepse ne kemi një traditë CICERONve edhe maherët, që ka që një lidhja e turistëve të Kosovës, dikur e cili dikur një ata njërë që kanë punu. Në dhe që du të më riorganizu, që kjo grupi e turistëve, du të me pasi fanë bështetje prej shtetit, që me pa kur vinë turistët, vjenë me CICERONin e Maqedonisë, po dhe të poke, te nuk i le me operu, po e kemi CICERONin. Qashtu është rëziku edhe qitësan, se përshamë vjenë CICERONi e pesë të bisë e Maqedonisë, që pari fletë për vlerat... E para qëtë si vlerë shtetit vetë? Ku odim na... Po mundet edhe me deformu qëllëmesht. Me deformu qëllëmesht dhe thash? Mundet mos me pas informacionin e duhun, me gjithat një turist i huj, që atë i thusha e beson. Po, pra, a keni ditë që ku së të ndëruar dhe ju në salë, qëtu që pas ka pas CICERONa të huj, të kazu Kosovën? Ha? E që shëmë thatë atë natë, që shëmë peskatit ju në aty të hungër bo? Të fali, smajtë. Që pëthu, pse pëthu keq e keq? Ha? Pi ullë një kryt, tash, ha? Në më thonë, CICERONi për vika për Maqedonisë për Serbisë, bi kalzu për lidhën e prizajnë. Bi kalzu për beshte në emë. Edhe i tregonë. Po në kemi edhe shambojt të tjerë, për shambojt, kemi institucionë në bile, CICERONët, shpeshar ke institucionë në Kosovë, për shambojt, kryesisht kishat ortodokse, ata i kanë CICERONët e tyne, kush ne nuk mujmë, për shambojt, me hymet me të regu. Ha, kush qëfar vlera ka? Dhe me thonë, si cili vend, ose si cili qytet, du të mi pas zyra turistike, edhe mi pas CICERONët të vendet. Ta angazhuan me rrogë dhe tyren me ditë. Sipse, une nuk muna me njoftë shumë mirë një shkupin, se nuk jim rritë aty, po për shkupin e një ma mirë Arbenje, sepse ka jetu, ka dëgju, ka shumë a shumë informacion, e din gjuhën, ose ka shumë a shumë informacion se sa një hujë. Edhe angazhuan shteti si CICERON, me rrogë edhe jep kuptim kësaj pune. Kjo është... A në dhe që që topi folim, na shta këfilët e kush pahiri, mi organizu këtë, sa me letë që organizohen mërburë.